Zoti to přijde, mě třeba mandil. Až bylo sánca, bylo sánca. Bylo sánca. Dash me left për politikën left. Morë vesh apo e bëj qirë. Lek, do të gon. Çfarë keni gjetur? Bëjmë më kohë më kohë krye për mutim, mbyem. Morë vesh. Po bëj tha jote. Çfarë? Ne këtë po tham. Bien për torë rregullore një lojë. E dëgjon çfarë thotë? Ti e dëgjove dimi. O ti zonj çap. E dëgjove dimi. E dëgjove dimi. E dëgjove dimi. Jo, ka pa fare. Ana hera funi çfarë? Unë e apunë që flasë, për të kërëna. Shko morë, burë. Po një tjeta, orti. Një tjeta. E, o djallë që nuk avrësh parlamentin. O se o djallë. Po një tjeta, ku? Një kërë, si dhe shme du. Ku dushe si? Po, qatë taj. Ei, tot aici să